nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Parrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valve të Radio Televizionit Kosovës çdo të martë ora 23:15 minuta dhe me ritransmetim çdo të ajte ora 12:00. Ka ditë dhe ka javë që të gjitha mediat e Kosovës, ato të shkruara dhe elektronike, janë bashkuar rreth një ligji të votuar dhe të aprovuar nga deputetet e Kosovës, ligj i cili, si pas të gjitha këtyre medjavë, cenon në rand lirin e fjales, lirin e të shkruarit dhe të shprejhjes në Kosovë. Pikrisht përshkak të këti aktualitetit e madhë dhe përshkak se data 3 maj shënon një bojkot total të këtyre medjave ndaj institucionave të Kosovës, ne kemi shty për më vonë pjesën e fundit të rrëfimit ekskluziv me generalin Kudusi Lame. Pra, sante ne do të transmitojmë emisionin i cili prek pikrisht këto dy nene dhe problemet e tjera të medjave. Në emisionin e sontëm, do të ndërtjera, do të ndiqni pikpamjet e zadhansit të presidentes Atifete Jajaga Zotit Arber Vlahiu, do të ndiqni mendimet e gazetarit Marrem Nitaj, mendimet e gazetarit dhe kryetarit e Asociacionit Gazetarëve Profesionist Kosove, Zotit Arben Ametit, dhe krejt në fund do të flasim me pronarin e gazetes Kosova Sot, Zotin Rushdi Kadriu, për të pa se këtu nene sa e preke në mënyrë direkte dhe indirekte në medium të Kosovës. Për të debatu rreth këti ligjit që është aprovu në Parlamentin e Kosovës, une kam ftuar zëdhënësin e presidentes Atifete Jajaga, Zotin Arber Vlahiu, ishtë gazetar, mirë se ka ardhë Arber. Mirë se gjithëm për ndërë për të. Edhe Marrem Nitaj, gazetar i BBC-s, ju faktikisht kemi punu tret bashkë, në shumë medium me BBC, në Radio Suedi, në Deutsche Welle, në gjitha, por kolegë gazetarë. Mas por e Arber, ligje ka ardhë ju keni pranu një grup të gazetarëve, Asociacionin e Gazetarëve Profesionist Kosovës në presidencë, cili ka qenë shqetësimi këtyre gazetarëve? Mi lejmë që fillimisht them se dërisa po flasim, dhe në këto momente, kodi penal për cilin po flasim nuk ardhë ende në presidencë. Dhe në momentin që të vi në zyrën e presidentës, ligje apo ky kod penal do të shqyrtohet, do të analizohet me gjitha palet relevante. Do të thotë përfshi këtu edhe një pjesë faktorit ndërkombëtar, po shoqërisht zyrën e përfaqësuesit posaçëm Bashkimit Evropian ose Komisionin Evropian në këtë rast. Neve kemi pranu para prakisht një grup të gazetarëve. Presidentja ka diskutu me ta, me Asociacionin e Gazetarëve Profesionist Kosovës dhe me një numër të redaktorëve dhe kryeredaktorëve. Është diskutu për çështje të ndryshme dhe posaçërisht për avancimin e punës. Por, me tekst posaçëm, në kodin penal i cili këtë të premte, nëse nuk gaboj, bën dy javë që kur ka kalu në kuvendin e Kosovës. Jo shtru shqetsimet nga ana gazetarëve për pikat apo nenet 37-38 të kodit penal, mirë po në munges të tekstit dhe të kodit penal në tërsi, neve s'kemi pas sësi ta diskutojmë në holësi këtë qështje. Kemi, presidentja ka ndëgju shqetsimet e gazetarëve për këtë qështje, por ka thënë se do të shqyrtoj në momentin që ai të vi, do të analizojmë në tërsi dhe pastaj do t'japim një përgjigje. Nuk ka pas do të thotë një përgjigje definitive se çfarë do të ndodhë me kodin penal, por ka një vullnet për të shqyrtu këtë kod. Marrem, është debatu në 37-38. Atë duket pak sa e çuditshme, për shembull, që mediumet nuk e kanë publikuar ende, për shembull, na nuk e dim çka thuhet në 37 dhe 38. Më lejm përpara se të flas se sa e çuditshme për shembull është fakti që nuk është publikuar përmbajtja e neneve kontestuese. Duhet them për shembull që media në Kosovë ka probleme, ka telashe shumë të mëdha në shumë aspekte, duke përfshirë këtu edhe profesionalizmin e saj, duke përfshirë këtu
edhe segmentet saktuar të medias në Kosovë që janë fatkesisht pozicionora, që janë raporte në rastet saktuara edhe klienteliste me grupet saktuara interesi, grupet saktuara politike e kështu me radhë. Sa herë që hapet një debat ndërmjet profesuesve të medias dhe pushtetit gjithmonë presupozohet për shembull që e drejta është në anën e gazetarëve. Mirë po, kam përshtypjen që në rastin konkret është krijuar një mjegull më e madhe se sa eventualisht do duhet të ishte. Fakti që nuk janë publikuar nenet kontestuese, shumë njerëz faktikisht po flasin që gazetarët në fakt as nuk e dinë përmbajtjen e neneve kontestuese, për më tepër se kaq që edhe shumica e deputetëve të Kuvendit të Kosovës kanë votuar për pa i lexuar nenet kontestuese. Sidoqoftë, çështja është hapur, ka një përplasje goxha të fortë ndërmjet gazetarëve dhe profesuesve të legislativit të Kosovës, Kuvendit të Kosovës dhe qeverisë në njërën anë. Dhe unë do të doja për shembull që të vendosesha në anën e gazetarëve për të rikthyer edhe një herë në shqyrtim përmbajtjet e neneve kontestuese. Arbri e tha për shembull që akoma nuk ka shkuar ligji kodi penal i Kosovës si tansi në presidencën e Kosovës. Por them që logjika e thot për shembull që të rishqyrtohen edhe një herë të kthehen në kuvendin e Kosovës dhe eventualisht të provohet që të gjendet ajo që quhet kompromis. Unë në rrethana aktuale dhe absolutisht për shembull parë nga këndvështrimi im profesional, përvoja ime besoj goxha e madhe në këtë fushë, jam kundër që nenet kontestuese të hiqen si tansi, por korrigjohen dhe vendosen disa piketa që janë të qarta për shembull. Kur flitet për të drejtën ekskluzive që gazetarët ta kenë për shembull për mbajtjen e burimeve të informacionit, unë kujtoj për shembull që kjo do të duhet saktësohet deri në detaje se në cilat raste gazetarët kanë të drejtë që të fshehin burimet e tyre të informacionit. Por kjo nuk nënkupton për shkakun që ata kanë të drejtë absolute në gjitha situatat dhe gjithmonë që t'i mbajnë burimet e tyre dhe të mos i hapin edhe kur çështja mund të shkojë në gjyq. Në një situatë të tillë do të bëhej katrahur, do të bëhej një kaos, cilit vështirë do t'i gjendej fundi, edhe për shumë pak kohë edhe gazetarët do të kërkonin për shkakun që kjo çështje të sanksionohej, sepse është pothuajse e papërballshme. Ne jemi dëshmitarë të mënyrës se si, në fund të fundit, ju e dini vetë nga përvoja juaj e kalume, se çfarë autocenzurë të rrept, ka për shembull redaksit e BBC-s, ose Deutsche Welles, ose Zëri Amerikës, ose Radio Televizioni Suedez, dhe e dini diçka nga praktika që ka ndodhë në momentin që ne jemi morë me hulumtimin e një ngjarje, në momentin që ne kemi vendosë me përdor kamerën e mësheft. Puna e parë që kemi bo, jemi konsultu me redaktorët tonë në Suedi, kemi tregu burimin e informacionit për para redaktorit, dhe konsulta numër 2 ka qenë juristi programor. Në bazë një orive të juja që i keni, për shembol, kanë jurista mediat të ne jurista programor, jo jurista që shkrujnë kontrata, a do duhet të ishin të pajisur gazetat, radio... Me sa di unë, për shembull, në Kosovë nuk jam shumë i sigurt, mos ma merrni për absolute, por nuk di as edhe një medium të vetëm, për shembull, që ka departamente ligjore të interpretimit të ligjeve, kjo në raport me përmbajtjet programore. BBC-a ka departamentin e vetë, unë kam pas, për shembull, duke qenë zbashku edhe me Arbrin për shumë vjetë gazetarët BBC-së dhe drejtuesi profesis të BBC-s në Kosovë, kemi pas disa raste, për shumë që është kërkuar interpretimi juridik ligjor i departamentit ligjeve në kuadrët të BBC-s madhe. E di për shumë që është kërkuar mendimi tyre, sepse në plot situata kur çështjet janë të ngatruara, nuk e jep dot vlerësimin, mendimin e vetë as redaktori përgjegjës, as redaktori i programit, as shefi i programit e tjere tjere, sepse kërkohet interpretimi juridik. Kemi pas disa raste, për shembull, na është ndaluar në mënyrë të rrept transmetimi
i dëshmisë Nazim Blacës, kur ka qenë rasti që e kanë transmitu fatkesisht shumica e medjave në Kosovë për pa e verifikuar. BBC-a nuk e ka pas këtë drejtë dhe ne nuk e kemi transmituar sepse e ka ndaluar departamenti ligjor i BBC-s. Të jemi sinqert me një diçka, pa dashur që të paragjykoj ato se çfarë ndodhë me kondin penal, dhe pa dashur të paragjykoj fundin e një veprime që mund ndodhë për kodin penal, por se cila shoshni pretendon që të krijojë ligje për ta përcaktuar ose për ta rregulluar formën e veprimeve shoshni të cilat shoshri të cilat pretendojnë që të jenë demokratike. Në perëndim ose në vendet ku ka një zhvillim të shoshrisë, ka edhe një zhvillim të medjave dhe ka edhe një lloj rregullimi të brendshëm të medjave. Unë më kujtohet që neve kemi pasur shumë shpesh në BBC kur kemi qenë udhëzues ose udhërëfys të quaj, për çdo situatë në cilën mundet me ndodhë më u gjendë një gazetar. Dhe kjo ka ndodhë pikrisht pas futjes në luft të Britanisë të Madhe, bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në luftën e Irakut. Për faktin se në BBC ka pas një problem, problemi ka qenë një raportimit jo të drejtë, po e quaj si në formë më të zbutur, jo të drejtë të një prej gazetarëve të BBC-s, edhe ka ndodhur probleme më vonë me rënjen edhe të kryetarit të bordit edhe me drejtorin e përgjithshëm të kryeredaktorit dhe të gazetarit, për faktin sepse shënimet e gazetarit nuk kanë qenë ato të cilat kanë prezantuar të vërtetën, dhe për faktin se në bazë të një raportimi të tillë një ekspert britanik ka bërë vetvrasje. Dhe ka qenë një lloj rivlerësimi i brendshëm i BBC-s dhe i të gjithë gazetarëve në Britaninë e Madhe se si duhet të veprohet në situata të caktuara. Në BBC ka një tash nuk mund të flas bash drejt për drejt për meqenëse se jemi nuk kam seksion shqiptar, por ka një element për caktum shënimet e tua që i merr në bllokun tënd, nuk janë vetëm shënimet e tua. Janë shënimet edhe të redaksisë, janë shënimet edhe të redaktorit. Mbi bazën e tyre pastaj përcaktohet nëse raporti yt apo njoftimi yt, lajmi yt, çdo që të jetë ka qenë i vërtetë apo ka qenë i Bilem falarë për më tepër shënimet përdoren në një rast nëse çështja kalon gjyq si dëshmi për çështjen për cilën ke informuar. Unë mendoj që ndoshta ka qenë koha që mediat në Kosovë të mendojnë rregullimin e tyre të brendshëm ose ta përcaktojnë në bazë të një kodit mirësjelljes, i cili do në një farë forme do të përcaktojnë edhe sjelljen e medjave në Kosovë, pa pasur nevojë që të përcaktohet përveç tjera është edhe me ligje tjera ose me ligje konkrete, sepse ai kodi mirësjelljes do të mund shërbente edhe për hartimin e ligjeve të tjera, qoftë që kalojnë në kuvendin e Kosovës, ose qoftë në raport me institucionet e Kosovës. Këtu kemi pas një problem, dhe më thëmë, për pas luftës në Kosovë kanë fillu të zhvillohen media, që më normale që ka pas një përshkëputje për një periude të gjatë kohore, dhe gradualisht është ndërtu një media këtu ku e kemi sot. Mendoj se do duhej bo më shumë punë në profesionalizimin e medjave dhe më shumë punë në përkushtimin e tyre në profesion. Për shembull, po e marr një shembull të thjeshtë. Në qoftë se në studio televizive dikush atakon dikënd me një akuzë shumë të rëndë, për shembull thotë se filani është përdorur si drogës e kam unë burimet e mia, ose që filoni merret me spionazh kundër interesave të adhëut të tjera e tjera. Tani çështja shkon në gjykatë. Në krejt botën, për shembull, burimi duhet zbulohet përpara gjykatës. Jo, përpara se të dalim të kjo, unë do të jap një shembull që ka ndodhur në BBC. Në një panel ku ka qenë 3-4 veta, dy njerëz që shtyhen mes vete ose që akuzojnë njëri tjetrin, njëri e ka akuzuar tjetrin në studion e BBC-së. Për shkak të mos ndërhyrjes së udhëheqësit të programit, BBC është dashur që të paguajë 6000 funta një lloj pagese, dëmsh problem për personin i cili ka qenë akuzuar drejt për drejt në programin e BBC-s. Unë po jap një shembull,
i cili mund shërbej si një lloj shembull i mirë për përcaktimin ose për rregullimin e brendshëm këtu të disa rasteve ose elementeve që shërbejnë për një gazetari të mirë fillt. Ndoshta po marrim si shumë shembuj të BBC-s Millennium, po në fakt është njëri prej mediumeve më prestigjioze me përvojën më gjatë dhe me stilin shumë të veçantë se si ka rregulluar çështjet e brendshme. Direktivat që ne si staf i BBC-s kemi marrë dhe unë si editor zyre, për shembull, një prej tyre ka qenë që në rastet caktuara, nëse dikush shpif në studiot e BBC-s, përgjegjëse është BBC-a. Kjo në përkthim i bie, për shembull, që nëse një mysafir i ftuar mund të shpif, mund të ofendojë një person tretë që nuk është prezant, atëherë dënimin ose gjobën do duhet të paguaj BBC-a. Me kodin penal të Kosovës, për shembull, me sa unë e di, është hequr shpifja, është pjesë e kodit civil. Por në fakt, kjo çështje në vendet normale është rregulluar me kode, është rregulluar me norma, është rregulluar edhe me kodin e mirësjelljes dhe është një çështje, është një materie e cila domosdoshmërisht kërkon që të rregullohet me norma të caktuara. Në parim, ligjet nuk miratohen për njerëzit që janë përgjegjshëm, ato miratohen për njerëzit që eventualisht janë të prirë për të shkel norma, për të shkel rregulla, për të shkel profesionin, edhe eventualisht për ta keqpërdorur ata. Ka pas disa arsye gjatë gjithë këtyre ditëve, për shembull, që në rastin konkret të Kosovës, gazetarët kërkojnë një specifikim ose kërkojnë që nenet mos kenë mundësi të keq interpretimit nga grupet caktuara interesi, qoftë edhe nga pushteti, sepse pushteti nuk është i përgjegjshëm. Ndërkësh nga ana tjetër kemi pas për shembull arsyetime se duhet vendoset rregull sepse shumë prej gazetarëve janë pjesë fatkesisht e klaneve të caktuara, janë pjesë e punëve të pista dhe prandaj do duhet që edhe ata të nënshtrohen rregullave, normave dhe të mos e kenë të drejtën që eventualisht ta shpartallojë një njerëz të caktuar, një personalitet të caktuar edhe të mos përgjigjen për këtë. Sigurisht, domethënë që dy këto shpjegime ka një farë lloj arsye, po kur as gazetarët, as komuniteti i medjave nuk mund të arsyetohet duke thënë që Kosova nuk mund të miratojë një kod normal sepse kemi një pushtet jo normal, dhe as pushteti nuk mund të arsyetohet duke thënë për shembull që duhet miratojmë një kod jo normal sepse komunitetin e medjave në Kosovë e kemi edhe me segmente jo normale. Çështja duhet përfundimisht të përcaktohet, duhet sqarohet. Dhe unë besoj për shkakun që në nenet kontestuese për të cilat po flasim, edhe të cilat akoma nuk e di me saktësi ose 100% se çfarë përmbajnë krejt, duhet që gazetarët, komuniteti i medias në Kosovë, mediat në Kosovë, për çështjet caktuara, të jenë të detyruara që përpara organeve të drejtësisë, përpara gjyqeve, përpara institucioneve, instancave të fundit, zbulojnë burimet e tyre, sepse kjo është një normë pothuajse normale për gjithë botën demokratike. Unë personalisht kam pa nenin 37 dhe 38, mu personalisht po flasë në emrin tim si gazetar, jo të kolegëve tjerë, jo që më cenon lirin ose mundësin e të bërit një programi, po për kundrazi për mu është një vlerë shumë e madhe në qoftë se këto dy nene respektohen. Për shembul, kam një pytje. Çka do të ndodhte në qoftë se një gazetar në studion e televizionit në Londër ose në Suedi do t'i thoshte kryeministrit ball për ball me një pyetje të tillë, po flitet zoti kryeminister se mbrëm keni qenë në një shtëpi të prostitucionit. Në mënyrë automatike kryeministri në studio jep dorëheqje sepse din që gazetari nuk mundet me i thonë kryeministrit po flitet pa e pos dëshmin, pa e pos incizimin. A është kështu apo jo? Nëse gazetari në fakt i ka burimet shumë sakta, shumë sigurta, është një pyetje krejt legjitime, krejt bravo, normale. Vetëm nëse s'ka, gazetari nuk ban pyetje hipotetike duke pos parasysh personalitetin e kryeministrit. A është kështu apo jo? Nëse nuk ka, ai duhet bëj. Atëre pa ditët, gjobitet, kush gjobitet në këtë rast? Duhet i bëj hesapet se duhet përballet me ligjin, sepse kjo është shpifje, për shkak është shpifje. Po kthehemi sancionohet me kodin civil. Po kthehemi në Kosovë, kam një pyetje për dyt. Për shembull,
kemi lexu para pak kohë në një gazetë ditore titull, me nxesa, Berisha në kryet mafisë serbe, Sali Berisha. Është një akuzë shumë e rëndë. Tepër e rëndë, kryeministri i një vendit në kryet mafisë serbe. Tani të lutem, në qoftë se është e vërtet, Berisha duhet t'jap dorëheqje. Qoftë se është e vërtet, kryeredaktori duhet shkojë në burg, apo jo? Në vend normal. Është një çështje shumë sensitive dhe për më tepër un gazetën për cilën ju po flisni. Për shembull, janë në misionin tim Parrotlla, për shembull, me thonë një gjë të tillë. Gazetarët dhe mediat gjithmonë kanë një farë lloj komoditeti që të shkojnë pak përtej çështjeve që mund të jenë 1000% 100% sakta. Kjo nuk do të thotë që ata kanë drejt, për shembull, që të manipulojnë me gjysmën e vërtetë dhe me të pasakta. Por, në rast se gazeta e caktuar, në rast se emisioni juaj i caktuar del me një fjali që kryeministri shqiptar Berisha është duke bashkëpunuar me mafian serbe, ose është me mafian serbe dhe kundër interesave të Kosovës, por që ju i citoni burimet, prej nga i keni marrë informacionet ose kush eventualisht e ka dhënë një deklaratë tillë, unë mendoj që jeni profesionalisht në rregull, sepse nuk është vlerësimi juaj, nuk është komenti juaj, por ju po transmetoni qëndrimin e një pale, qëndrimin e dikujt që është i përfshirë në një proces të caktuar. Në rastin konkret po flasim për tenderin për linjen e interkoneksionit e tjerë e tjerë. Me shku çështja e gjykat? Kjo nën kupton për shembull që mediumi i caktuar, nëse ka burime të tilla që akuzojnë një pal, domethënë deri në këtë farloj feje, deri në këtë mas, ju jeni detyruar për shembull që të kërkoni përpara se të publikoni informacionin ose materialin, që të kërkoni qëndrimin e palës tjetër, duke ja transmetuar vlerësimet për nga i keni marrë, edhe çfarë thon ato në mënyrë që ti përballni të dyja qëndrimet e dyja palëve. Nuk e di për shembull se si është vepruar në raste të caktuara, un mund të jap përvojën e BBC-s, ne kemi pas informacione që kanë qenë 100% sakta, por që fatkesisht shpeshherë nuk kemi mund t'i transmetojmë për shkak se nuk kemi arritur që të sigurojmë qëndrimin e palës tjetër. Kjo jo me fajin ton, por për shkak se palët ndonjëherë nuk janë të gatshme që të deklarohen. Sigurisht, për shembull, që një pal nëse refuzon që të deklarohet për një çështje të caktuar, duke thënë se unë nuk duhet të flas për këtë punë, kjo nuk e detyron mediumin që ta prezantojë historinë edhe vetëm me një qëndrimin e një pale, por pasi që ti ketë ezauruar, ti ketë shpenzuar gjitha mundësitë për t'i pas qëndrimet e të gjithëve brenda historisë vetë. Është pjesë e një gazetarie hulumtuese, po gazetaria hulumtuese është një formë re, po kështu nuk pasohet mbi fjalët që mund të thuhen në rrugë, po bazohet mbi faktet të cilat parashiten. Dhe në qoftë se ato fakte vërtet qojnë deri te akuzat e tilla, atëherë duhet shurtu. Por në qoftë se janë të bazume në lafe dhe në fjalët të cilat mund të thuhen në rrugë për interesat ndryshme, atëherë është një çështje tjetër që ndërlidhet pikërisht me shpifjen. Dhe duhet të ketë një lloj normimi ligjor për një veprim të tillë. Ne kuptojmë që liria e shprehjes dhe liria e shtypit është elementare, është një drejtë elementare në një shoqëni. E kuptojmë se njerëzit kanë nevojë dhe kanë të drejtë për të informuar dhe për të informuar. E kuptojmë se gazetarët kanë të drejtën e tyre për të njoftuar dhe për të paraqitë informacionet dhe faktet, lajmet mbi një zhvillim ose mbi ngjarje të caktuar. Por duhet pas parasysh që në çdo shoqëni duhet të ketë dhe rregulla nëpër cilat duhet kalohet. Dhe rregullat e përcaktojnë edhe mënyrën e veprimit për secilin njeri në një shoqëni. Nuk është që duhet patjetër gazetarët ose kushdo qoftë në një shoqëni, pavarësisht prej përkasis ti që të gjykohet për një gjë që e ka thënë, por duhet në media ka dhe përgjegjësi, ashtu si ka përgjegjësi të institucionet, duhet ketë dhe përgjegjësi në anën tjetër. Nuk e besoj se ka shoqëni në këtë rruzull toksor që do donte që ta ngulfatte deri në fond lirinë e medias ose shtypit. Ka vende të ndryshme që kanë sisteme të ndryshme të funksionimit të ty në sisteme shoqënore, por në sistemet normale dhe në sistemet demokratike, unë nuk e besoj që ka një shoqëni të tillë e cila duhet ta ngulfasë fjalën e lirë.
pse janë mediat në Skandinavi mediat ma, ma të avansume, ose pse është shoshnia avansume, ose pse janë gjitha gjanat janë regullu me, me ligjë. Dhe respektimi i ligjit sjell një kualitet ose një cilësi ma, ma të mirë në, në atë shoshni. Dhe e din se cila palë, din se deri ku mund të, të shkohet, ku deri ku mund të, të raportohet për një qashtë të cektume. Ashtë e lejushme, për shembol, që supozojmë marrem je përgjegjë si një mediumi, e kështë morti, për shembol, një gazetë serbe të zonë, me cila thotë se filani është mik e bashkëpunëtori ngushti Veselinovicit, kriminellit serb, duke ditë që ajo për cilën bëhet fjallë, është fjalla për një personalitet publik shumë i rëndësishëm, gjatë luftës, për shembull bashkëluftarja Adem Jashorit, dhe e merr ti këtë citat, e fut në gazetën tënde, dhe e thirr X-in, e thirr personin, dhe i thot, unë nuk du me dhoj intervjis, sepse nuk e kam lexu. Mundesh ti të thush që unë e kam konsultu palën tjetër, ose arbri që ashtë ashtë në postin e zavansit. Për shembull shumë të në rastëv, ashtë në Amerikë, ose edhe s'ka kohë, mund të përgjigjet telefon. Apo keç përdoret kjo, do me thonë, vetëm po thojnë gazetarët, unë e thirra ma remen, po më thasë muj me u përgjigjë. Kur çështjet janë të ndjeshme, kur janë problemore dhe kur përfshi njerëz, për shembull, dhe aq më tepër futen ato që mund cilësohen cilësitë, karakterit të personaliteteve që janë edhe publike, media duhet të jetë e kujdesshme në trajtimin e çështjes dhe duhet, do me thonë, ta shoshis shumë, ti mas dhe ti vlerësoj burimet për nga i ka informacionet dhe me shumë kujdes duhet ti qaset një çështje të tillë. Unë për shembull edhe në leksionet që kam bajtur në fakultet, një prej materive që ka qenë domosdoshmërisht njëra prej më të rëndësishmeve është që gazetarët në asnjë situatë, për shembull, nuk duhet të vinë në pozicionin që të mendojnë që ata mund të jenë njerëz të fuqishëm qarshi ose përballë të tjerëve. Në asnjë situatë nuk duhet që të mendojnë, për shembull, qoftë edhe për një moment që mund të jenë në rolin e gjyqtarëve, në rolin e policisë, në rolin e prokurorëve. Në momentin që gazetarët fillojnë, për shembull, që të sillen me një lloj komoditeti të tillë, ata kanë shkel me dy akombët në rregullat elementare të profesionit që ndër tjera janë saktësia dhe paanshmëria. Nuk po flas për elemente tjera siç janë balanca e tjera e tjera. Prandaj është e papreferueshme, është e papëlqyeshme, për mos thënë nuk është profesionale që të merren, unë nuk po e di për rastin konkret për cilin ju po flisni, që të merren fragmente të caktuara prej çfarëdo gazete dhe të publikohen që të jenë të huajtura, domethënë me qëllime të caktuara. Gjithmonë çasja e një shtypi që mund të jetë jashtëm për problemet e brendshme të një vendi është tjetër. Mund të shërbej, për shembull, si le të themi, si një vegës që mediumi i caktuar t'i futet storjes edhe ta çojë deri në fund. Po nuk është e pëlqyeshme që të transmetohen fragmente të caktuara për çfarëdo çështje. Është duhet të pas parasysh një gjë, çka është interesi i opinionit publik dhe çka është interesi i opinionit publik. Me qënë se më tha që jam të është në cilësinë e zëdhënësit, dikur kam qenë gazetarëve, pa pretendime për të heqdorë prej aty profesioni, por kur përballesh me një pjesë të pytjeve ose me një pjesë të interesimit gazetarëve, të duket sikur personi me cilin punon ose udhëheqësi me cilin ti punon, paraqitet një dritë të cilën opinioni publik nuk ka nevojë ta shohë, sepse nuk është interesi i opinionit publik ta di se ku, për shembull, po një shembull konkret, se ku i pret flokët presidenti i Republikës, se ku vishet presidenti i Republikës, mund të jetë në një interes të posaçëm. Mbi të gjitha, unë asnjëherë nuk e kam kuptuar pyetjen që mund parashtrohet brenda 12 muajve, pyetja e njëjtë, se është atë zënë presidenti i Republikës Kosovës. Ndo shta mund të paramentoj duke u bazu në kushtetut dhe në pojquj
në përpjekje për ta gjetë një farë forme se a do të presidenti në qëse nuk mund t'i kryjë detyrat e tij, atëherë a do t'jap dorëheqje apo jo. Vetëm kështu mund ta konceptoj, por pyetja e drejtë për drejtë në formën se si parashtrohet ose pyetjet, të cilat kanë nuk për mua nuk janë pyetje të interesit përgjithshëm shoqënor, atëherë nuk e kuptoj. Shumë herë janë paraqit elemente të cilat për mu nuk kanë pas të bëjnë as me gazetarin e Mirfilt, as me gazetarin e Hulumtuese, po dishka gjanat të cilat për një moment kanë zhu një kërshori të një gazetari ose të një personit caktum, po që nuk kanë paraqit interes. Desha të bëjnë një pytje apropo presidentes ati fete Hajaga. Kam ledzu, kam për cilë mediumet televizive, kemi dy gjera dominante në gazetarit Kosovës. Ajo që dominon në është gazetaria spekulative, Në dy është absolut 90% këto ta dëshmoj me gjdo emision, është gazetari spekulative, është gazetari tendencioze, është gazetari jo profesionale, dhe për shembull rasti i transmetimit që është transmetu intervista me Nazim Bllocën në Radio Televizion të Kosovës, ku në punoj, asni medium publik nuk e kishtë transmituat intervist. Njeriu i cili vet akuzohet se ka vron njerëz, qohet edhe ban për 5 pore në atë intervist kryministrin e Kosovës ose ftyrat publike. Mund të ndodhë që kryministri ka bën do një vej për edhe matron, se so që ka thot në Zimbloca, por nuk ka dëshmi, nuk ka kur, gjam bibozën e kësoj po flasë. Tani, kalujmë të presidentja, për shembul, me tendenca të jashtëzakonshme është raportu këto ditë pjesëmarrja e saj në ballo, që unë duke qenë kështu katunar, kam qenë edhe në iftum, por nuk kam ardhur me nusën time. Për shembull, po të pyes, kjo ballo, pse asnjë medium nuk raportoi çfarë karakteri ka pas? Të jemi sinqertë, balloja është organizuar nga ambasada austriake, është tira e parë që organizohet në Kosovë, është një ballo tradicionale në Austri, jo e formës këtil, por e formëve të ndryshme dhe atë natë kemi marrë veshë rrëth 300 balo të tila organizohen në shtetin austriak. Baloja ka pas një qëllim caktum dhe qëllimi ka qenë bamirësia dhe ka qenë balo humanitare. Janë mbledhë fondet caktume për klinikën pediatrike të Prishtines, të qendrës klinike universitare. Baloja është transmitu drejt për drejt, pjesë, drejt për drejt në televizionin Klan Kosova, por baloja është përcjellë edhe nga mediat e tjera. Dhe më thë, nuk ka qenë mbyllur totalisht, që njerëzit mos e marrin vesh se çfarë ka ndodhë. Fotografit të cilat janë paraqitë në mediat në Kosovë, janë fotografit që janë marrë prej pamjeve televizive dhe jo prej fotografive që janë bërë brenda, ose që ka mund t'i bëjë dikush me qoftë me telefon ose me fotoaparat. Baloja thjesht ka pas karakterin e saj humanitar, thellësisht humanitar, dhe prandaj është vendosur që të shkohet. Çështje të tjera janë pse ndërlidh situata caktume për një ditë caktume, por asnjë prej medjave nuk e ka paraqitur të paktën me një fjali ditën e parë kur është raportu çështja e karakterit humanitar të kësaj baloje. Tendenca ka qenë që të paraqitet si kur presidentja nuk qanë kokën për asko në Kosovë, se presidentja nuk angazhohet për të pagjeturit, që ka qenë dita të pagjeturit ditën e 27 prillit, dhe se presidentja nuk është fare interesume për atë se që fa ndodhë në Kosovë për kundrasi, gjatë gjithë periudës sa ka qenë në zyre, dhe thotë në periudën një vjeqare, presidenti e Republikës Kosovës ka taku regullisht përfaqësuesit e organizatave dhe shoqatave të familjarëve të pagjeturve, dhe gjithmonë në takimet e saj që i ka pas jashtë, por edhe brenda, me faktorin ndërkombëtar dhe më të vendor, e ka ngritë çështjen e të pagjeturve. Të shtep se lidhen dy gjana brenda një ditë është qashtë tjetër, neve kemi pas përmes protokollëve njoftu edhe organizatorët edhe të ngjarjes në mej, edhe të ngjarjeve tjera brenda ditës, se nuk do të ketë. Por e njëjta gjë me siguri do të ndodhë, sikur edhe të shkonim në mej dhe pastaj në mbrëmje të shkonim në ballo, sepse sërish do të ndërlidheshin të dyja ngjarjet, pa e specifiku se cila ishte
Cili ishte qëllimi i balës? Marrëm, kur thash që dominohet gazetaria jonë për gazetari spekulative, jëmë nisë dhe prej shkrimit tanë që ke posë në zeri këtu detë. Nuk e di unë, për shemë, nuk do të... Ose të thu që ka gazetar që janë të ndërlidhur direkt me politiken, ose me klonat caktume, ose me grupet e interesat të ndryshme. Ajo qëfar unë fakt kam shkruar është se ka plot grupe gazetare, është ka plot gazetare që bëjnë punë të pista dhe janë të gatshëm në një situatë caktuar që t'ja bëjnë gjëmen dikujt edhe të mos japin llogari. Ajo që unë fakt kam shkruar në këtë analizë është për shembull që në mesin e politikanëve ka plot horra, të cilët janë shumë të gatshëm që t'i shkelin në qafë mediat edhe gazetarët të caktuar, edhe që në fakt ajo që unë vazhdimisht po provoj që ta them është se një raport ndërmjet grupeve të caktuara të interesit, ndërmjet opinionit, ndërmjet atyre që e marrin informacionin dhe atyre që e prodhojnë, duhet të ekzistojë. Nuk dua, për shembull, unë jam vetë gazetar dhe nuk dua që në një farë forme të deklarohem se jam kundër komunitetit gazetarëve, përkundërzi. Unë besoj që ata e kanë një drejtë shumë të madhe që nenet e kontestuara të saktësohen dhe të përpunohen deri në skajshmëri në mënyrë që të eliminohen të gjitha mundësitë e keq interpretimeve dhe të gjitha mundësitë që këto dy nene do t'u krijonin çarçeve të saktuara për të shkel lirinë e medias. Në fakt, gazetarët ndoshta për te i kësaj kanë mundur të kërkojnë për shembull miratimin e ose futjen edhe të një neni ku do të sankcionohej çdo përpjekje kujdo qoftë për të shkel lirinë e medias. Ka plot shtete që e kanë një nen të caktuar dhe të mos provojnë që t'i heqin këto dy nene që i thrasin përgjegjësi mediat dhe gazetarët. Në fakt, askush nuk mundet që të jetë përtej ligjit, që të jetë larg ligjit. Në fakt, në situatat caktuara se cili duhet jap përgjegjësinë e tij. Ka probleme në mediat e Kosovës dhe është folur shpesh për shembull për kontrollin që mund të kenë grupet e caktuara të interesit, grupet politike, qeveria, njerëz të fortë të politikës dhe të biznesit. Ne duhet të shohim të gjërat në sy në fakt, edhe themi se njerëzit e fortë në shumicën e mediave i kanë njerëzit të tyre aty. Edhe tashmë nuk kanë nevojë që ta ushtrojnë kontrollin e tyre nga jashtë, sepse kanë fut kolonën e 5 brenda. Nuk ka një debat tillë në medin e Kosovës. Unë nuk e di pse. Flitet për shembull dhe përflitet më të madhe për mediumin ku neve po flasim sonte, po nuk ka një debat. Unë kujtoja për shembull që media në Kosovë duhet vendoset përfundimisht në binaret e saj. Raporti i fundit e nxjerr keq Kosovën për sa i përket lirisë së medias. Në fakt, ka një përmirësim të vogël, dhe ai nuk është në një përmirësim përmbajtësor, vetëm se thuhet që janë zvogluar rastet ku janë sulmuar fizikisht gazetarët, ose ka pasur një përparim për caktimin e pronësisë ndaj medias e tjerë e tjerë. Neve jemi keq, jemi pak më mirë se Shqipëria, po në fakt jemi 20 vende më keq se sa Serbia. Edhe Kosova, që pretendon që është demokratike, një vend i shtypur nga Serbia, një vend që ka vujt nga një vend diktatorial, për shumë kohë ka ndodhur që për 10 vjet të jetë 20 vende më poshtë se sa Serbia për sa i përket lirisë së medias. Unë kujtoj që kjo është shqetësuese. Nuk janë vetëm dy nenet e kontestuara. Shoqëria në Kosovë, politika në Kosovë, institucionet në Kosovë dhe mbi të gjitha komuniteti i medias dhe i gazetarëve duhet përfundimisht që të hapin debat për këtë. Edhe të kthejnë çështjen në përmbajtje. Pse Kosova për shembull është kaq keq? Pse Kosova për sa i përket lirisë medias është 22 vende më poshtë se sa Serbia dhe Malizi? Neve kemi ardhur në një pozitë kur është krijuar një lloj mosbesimi i institucioneve ndaj gazetarëve dhe i gazetarëve ndaj institucioneve. Do të thonë ekziston një farë shkëputje ose një lloj po e quaj tendence për të pa përmes prizmave të ndryshme në raport me njëri tjetrin. Ajo që e thot Marremi është që të hapet, unë edhe vitin kalum i kam thënë edhe kryetarit AGPK-s, që ta bëjmë një lloj tradite të takimit ose të diskutimit të problemeve të ndryshme ndërmjet institucioneve dhe gazetarëve, të asociacioneve dhe të shoqatave të gazetarëve, që të trajtojmë të gjitha temat në mënyrë të hapur. Edhe kemi çka me i thënë njëri tjetrit, nuk mund të ketë thjesht
vazhdimësi të këtij mosbesimi ndërmjet edhe institucioneve me gazetarë dhe të gazetarëve ndaj institucioneve, sepse kjo shkakton gjithmonë tendenca dhe shkakton gjithmonë probleme në të ardhmen. Na kret, unë një herë kom pas thënë që neve kret jemi dajë NIPA, po kjo nuk na bën në këtë shoqëni, nuk na bën më pak përgjegjës ose më shumë përgjegjës. Na bën që asnjëri prej tjetrit nuk mund të ndikojmë. Neve duhet thjesht ta mendojmë se si duhet të zhvilluam matutje formën e bashkëpunimit ndërmjet vetë dhe formën e dialogimit mes nesh. Dialogu është ajo që ndoshta mundet me i zgjidh një pjesë të kësaj që thotë Marremi që neve jemi në një pozitë keqe me rangimin e lirisë së medjave në Kosovë në raport me vendet e tjera. Për fatin ton të keq, ne kemi pas disa mediume që kanë qenë pandershme, disa që janë mbyllë, disa që kanë fillu më vonë, disa që kanë qenë grupeve të caktuara të interesit e tjere tjere. Qarshia në Kosovë fletë për shumë për mediume të caktuara të kujt janë, interesit e kujt profesojnë, për kë punojnë e tjere tjere. Këto nuk bëhen tem e debateve. Flasim për profilizimin e gazetarëve, i cili në fakt është i pamundshëm. Është i pamundshëm. Edhe për gazetarë, kush me kanë asht, kush janë jarana, kush dalin dark, kush, ha? Unë nuk po du me fol për këtë. Po ju po duhet me, për shembull, mua më kanë thonë 1 milion herë dhe më shkruan teleshikues, pse asnjëherë nuk e merr kryeministrin e Kosovës në emision. Janë dy arsye, ha? Një herë, mos më ka ardhur kurr, mu ka herë më vin. E para që nuk më vjen në emision, në ne s'vjen kurr. Nën dy që kur njët s'ko më ngërë dark me kryeministrin e Kosovës, kur njët absolut, dhe nën tre, etika nuk ma lejon për shkak të kalu më stime që unë për shembull dikur kam qenë mek me kryeministrin ose me Ramush Haradinin, dhe në aspektin etik nuk mund unë dhe ta marrë intervist një njëri me cilin kam qenë mek. Kanë shtë kështu apo ja? Milajim ti po hapë një temë për shembull. Shqipëria përsa i përket lirisë medias është pothuajse në fund fare. Ata, komuniteti gazetarëve atje, bëjnë një zhurmë sepse është kështu etjere, dhe pushteti na e ka zonë frymen. Në fakt, nuk është kështu. Media në Shqipëri më shumë se sa në çfarë do vendi tjetër, është shndru në levë të pushtetit. Sigurisht. Kemi mediat më të fuqishme që janë deg e njërit krah politik. Absolut. Edhe ata në fakt bëjnë politikën e këtyre grupacioneve të mëdha politike në Shqipëri, edhe nuk mund dalin prej rrethit, sepse afarojnë së bashku, biznesit i kanë bashk, domethënë dhe ardhmërinë e kanë bashk. Prandaj në një vend lashtë kundër Sali Berishës, Klan Kosova, Klan Kosova mirë e thash, po te ve klani, se edhe këta janë degë, janë absolut 100% me Berishën, ato e dinë gjithë. Fatkesisht, po e marr shembullin e Shqipërisë për të paralajmëruar, ndoshta një rrezik që kjo po ndodh te ne fatkesisht. Një rrezik që ndoshta edhe media në Kosovë dal nga dal, unë nuk do doja ta besoje për shkakun se mund ndodh i njëjti skenar dal nga dal, po futen për 1 milion arsye në strehen në setullin e grupacioneve të caktuara politike të mëdha ose të vogla, por që janë të determinuara me interesa fatkesisht edhe financiare. Neve kemi edhe mediat private, për shembull, që presupozohet që do duhet të kishin një farë lloj ndoshta lirie më të madhe, një farë lloj komoditeti që të ishin më kritike edhe ndaj opozitës, edhe ndaj pozitës, edhe ndaj qeverisë të tjera të tjera. Fatkesisht edhe disa prej mediave private kanë funksionuar në sistemin han-han. Ndonjëherë kanë qenë tepër kritike, le të themi, ndaj qeverisë, në një kohë të mëvonshme kanë qenë tepër bashkëpunuese me të, etj. Etj. Në përgjithësi, mendoj që në mënyrë që të largohemi pak nga ato aspektet teknike të problemit. Në përgjithësi, mendoj që edhe kodet e kontestuara, do me thonë edhe infrastruktura ligjore që përcakton që e regulon këtë problematik të materje. Mirë po edhe përmbajtja në mediat e Kosovës është një çështje shumë serioze e cila kërkon një debat. Ju e dini shumë mirë, për shembull, që për para se të emrohen drejtues të caktuar të medjave të caktuara në Kosovë, fillimisht e merr vesh çarshia, edhe më pastaj hapet konkursi, dhe pak më vonë zgjedhen ata njerëz që përfliten nëpër kafehane edhe nëpër çarshi. Këto janë çështje serioze. Janë çështje serioze, për shembull, edhe plot probleme tjera. Shembull,
A ma shqetsu se ashtë për ty, se arbre tash nuk ka drejt përgjigje se ashtë pjesë në institucioni. Ore burri dheut, për mu si gazetar a shqetsu se qysh që 12 vite nuk o hap debat pse ne si gazetar nuk kemi qasje në dokumentat publike. Pse une nuk mundem më shku me morë fakturen e një ministri, të një kryministri ku ka hangër drejk. Edhe me bon publike në emisionin tim me thonë filan ministri, ka hangër drejk, filan restoranin dhe ka pagu verë, pije alkoholike me pare të tatim paguzve 200 euro një shishe verë. Kjo fare nuk kam brengose për kolegë tu edhe për të metë, servisimi makinave që bëhet falc. Unë shkoj një ditë të një automekanik, edhe ai më thot, vinë këtu e, truprojat e ministrave të X ministrit, edhe më thojnë, ja 30 euro, mjep një fakturë që i kam ndru gomat automjetit, pa i ndru fare. Pse nuk u bëmë arrem një debat i tilë për qosjen dokumentat zyrtare, po tash më njëra nuk bëmë të tonë kunder kodevë. Mesalion është ka pasi debat, ka edhe një farë lloj ligji që garanton. Është ligji mrekulli është. Domethënë drejtë. Mos këtë Arbri Badeos të jep fakturat. E nuk e di, për shembull Arbri mund të flas vetë për fakturat e presidencës e tjerë e tjerë, po kanë shumë buxhet. Ka disa arsye, për shembull këtu nuk është vetëm problemi i medias i gazetarëve ose i komunitetit në përgjithësi të gazetarëve. Ka edhe njerëz për shembull që e kanë një lloj frikë, një farë lloj hezitimi. Unë nuk besoj për shkakun që ai ustaj i veturave, i makinave do të ishte i gatshëm që të fliste publikisht për ato që ju ka thonë juve në konfidencë. A mujna me përdur kamerën e mshef në këtë rast? Ju e dini për shkakun, ju e dini për shkakun që përdorimi i mjeteve të mshefta është një kapitull shumë i madh. Sankcionohet tmerrsisht shumë dhe pothuajse përpos. Në raste kur bëhet fjalë për një siguri, për sigurinë e një komuniteti të madh, për shembull, për sigurinë nacionale, për interesat jashtëzakonshme për publikun, ndryshe nuk mund të përdoret. Të çështja në dokumentat zyrtare, marrë me kënë drejt, është një ligj i cili përcakton çështjen e dokumentat zyrtare. Plus që ka edhe një gjë tjetër, të gjitha çështjet që shkojnë përmes prokurimit ose tenderit që mund të hapen, mund të shihni edhe në faqen e internetit dhe mund të kam bërë disa herë. Ajo që është në një farë forme shtrembrimi faktit është sepse kur merret çështja në dokumentat zyrtare dhe kur ti e merr një dokument zyrtar, nuk mundesh, në qoftë se nuk është realizuar një shumë e tillë, nuk mundesh me akuzuar. Ne kemi pas dy raste dhe rasti i parë ka qenë me Kinsey Blerin e telefonave që nuk i takon zyres së presidentes, ka qenë vitin e kaluar në prill të vitit kaluar dhe ditë pasi ka marrë detyrën presidentja, mandatin e saj. Dhe ka qenë një shkrim tjetër për kablot të cilët janë fut në zyren e presidentes, kablot kablorit, televizionit kablovik. Në të dyja rastet nuk ka të bëjë me të vërtetën. Në rastin e parë madje nuk ka të bëjë fare me ata që është shkru, por pavarësisht prej të gjitha gjanave, mbetet gjithmonë sharimi është një diçka që nuk e mbush nevojën ose kritat nevojën për të paraqit një realitet. E dyta, ajo që është shumë e keqe, është që disa gjana mund edhe të përzihen. Për shembull, për ju flasë shumë herë është kru për neve këshiltarët e presidentës që shkojnë në së bashku me presidentën në udhëtime zyrtare dhe na janë përgjithsu gjanët. Në popull njihet më ditje si diçka që është para a thatë të cilën ti e merë për nevojat e tua ditore. Neve na janë shumë zu gjithmonë më ditje tona dhe unë mund t'ju them shumë sinqerisht që nuk është ajo që është paraqit në media, është tre fish më ullë se sajo që paraqitet në media. Pa mërësish për kësaj, shumë herë ka pas arsvetime, po ajo është më ditje së bashku me dhe ma akomodimin e juj. Jo, duhet nda dy gjana, është më ditje që e merë një person brenda ditës për ushqimin e ti ditor dhe është akomodimi që ndahet për pjesës mënditjes. Në akomodim
prapë është e shërume, që shkon në një shumë caktume, nuk të i kalota e shumë. Në qofë së është ma vogël, akomodimi kthehet pjesa tjetër në aktivitetet që bojnë jashtë të vendet, nuk e kanë vetëm sa për të shku për sy e faqe. Nuk e kanë sa për të shku mu shëtit këshiltarët e presidentës bashkë me presidentën, po flasë për zyrën tonë. Nuk kanë, nuk janë aktivitetet që ti del jashtë të vendet, sepse ke nevojë mu shëtit me aeroplana në përbot. Jo. Ka të bëjë me aktivitetet shtetënore dhe vizitat shtetënore, pune, zyrtare dhe vizitat të cilat qojnë pesh për Kosovën. Paraqitet një vizion i Kosovës, paraqitet një formë, në një farë forme, paraqitet shteti i Kosovës në të gjitha këto takime. Une nuk e di, herën në fundit në është bo pune madhe, sepse kemi qenë, në është tënë që kemi qenë në përmesha dhe në restorane, me tënë të drejten ka pasë, një vizit jashtëzakonisht e mirë, e suksesshme, edhe përveç tjera që është pa edhe këtë ditë që kryetari i kolegjit ose Universitetit Dartmouth është zgjedhë dhe drejtori i Bankës Botnore dhe ne kemi, për presidentja ka pas takim në një periud, në atë periud kur ishim në Shtetet Bashkuarat Amerikës me këtë njeri. E pastaj kanë vazhdu vizitat dhe takimet me njerëzit përfaqësuesit me të lartë shtetit Amerikan. Dhe tash është pak problem me paraqit gjithë realitetin. Në momentin që qanë sëqarimi ndodhë që shumë herë dhe nuk të botohë sëqarimi, e ke problem në komunikim me opinionin publik. Opinionin publik duhet me ditë se që ka bojmë ne. Neve kemi jemi mundu që t'jemi të hapëm përmes edhe kumtesave, përmes edhe intervistave, përmes paraqitjeve tona publike në televizionin. Por në momentin e parë që ka një tendencë, për të paraqit ose shtrembru faktin, atëherë është çështë tjetër. Marrëm, të duk interesant orë, bërë tash në rullin e zadhonës, që tash ka qenë kështu 100% zadhonës i presidentës. Këto janë probleme, për shembull, që Harbëri është nga pozicioni i zyrtarit i zadhonësit brenda presidencës Kosovës. Problemet në gjashme kanë, unë besoj, edhe ministrit respektive ose veçanta gjitha, edhe Kryeministria, problemet në gjashme ka edhe sindikata, edhe opozita, edhe partit politike. Unë gjithmonë jam në anën e gazetarëve. Ajo që në fakt po fletë Arbri është një pjesë e shqetësimit që ka presidenca e Kosovës në raport me median Kosovë. Problemet në gjashme, mi lejmë tjeshtë bindur, kanë edhe ministrit gjitha veç e veç edhe Kryeministria. Problemet në gjashme kanë edhe gjitha institucionet publike dhe private me median Kosovë. Unë gjithmonë jam në anën e medias dhe të gazetarve, edhe për mua nuk janë shqetësue se segmentet e jo profesionale të qasjes gazetarve, e se ata mund t'jenë interesuar se ku ka dërkuar presidentja, nëse është me barë ose nëse nuk është, sepse këto janë ato smundje që një media e caktuar, një vendi, si që është edhe Kosova, duhet t'i kaloj. Shqetësue se janë pjesë tjera që janë shumë më serioze, kur mediat caktuara bëhen pjesë e proceseve duke mbajt anë të njerës ose palës tjetër. Ju e dini për shembull, ne kemi qenë dëshmitarë në këto disa vjetët e fundit, në sa procese kanë qenë të implikuara mediat caktuara, qoftë me kompani publike, qoftë për të marrë, për të thithë donacionet mundshme, qoftë për të qu po e në politikë, për të shkatruar një vi, për të mbështetur një tjetër. Ky është shqetësimi im, nuk është shqetësimi që media vuan nga këto gjëra që janë elementare që shumë shpejt do t'i mësoj edhe dikur, nuk do t'jetë absolutisht interesante nëse presidentja ka vallëzu ose jo në ballën vjenize, por do t'merren me përmbajtjen se cilat janë detyrat e presidentes, sa ajo po i zbaton ato, ku e ka shkel kushtetutën dhe me çfarë. Por kjo është gjendja jonë. Si përfundim, jeni per apo kundër nenit 37-38? Nuk mund të përgjigjem pro ose kundër. Unë jam që presidentja e vendit t'i rikthej në rishqyrtim në kuvendin e Kosovës dhe kuvendin i Kosovës dhe komisioni për katës të zhvilloj gjithë konsultimet e mundshme edhe me komunitetin e gazetarëve edhe me grupe tjera të interesit edhe gjejnë një zgjidhje që do t'ishte nëse është e mundur kompromisi për gjithë ose e përshtatshme për gjithë. Nuk jam për heqjen e tyre, jam për korrigjimin e tyre. Ajo që do të thotë nuk mund ta jap tash në këtë moment është e përgjigja të cilën e kërkoni ju. E para sepse unë fillim e thash neve nuk e kemi marr kodin. Në momentin që vjen neve do ta shqyrtojmë dhe do ta analizojmë deri në fund. Besoj që me të gjitha palët dhe grupet e interesit do shqyrtohet kodi,
në veçanti dy nenet e debatushme, 37 dhe 38, së bashku natyrisht edhe me përfaqësuesit e gazetarëve, dhe unë besoj që neve do të gjejmë një formë që do t'i, në një farë forme, do t'jetë në përputhje edhe me standardet evropiane. Do t'otë ka elementet mira edhe në standardet evropiane, edhe në konventën evropiane për drejtet e njeriu, dhe mund t'i shohim, dhe më thënë, se cilat janë praktikat evropiane. Por unë nuk mund të them se çfarë mund të ndodhë në këtë moment. Mund të flasim pasi që të vjen kodi në zyrën tonë. Faleminderit shumë, Qeshit. Klasik. Okay, të nderuar teleshikues, do të vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit Parrotlla rreth debatit për kodin penal 37 dhe 38, pronenet e këtij kodi që kanë qenë shumë bujë dhe debat në mesin e mediave kosovare. Qendra për mjeksi fizikale dhe rehabilitim Banja Nëna Naile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garantë e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne, do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit. E të nderuar teleshikues, ashtu siç e paralajmëruam, po vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit. Në pjesën e parë kishim të ftuar zëdhënësin e presidentes Atifete Jajaga, Arber Vllahiun, dhe Muharrem Nitaj, gazetar i cili ndër tjera ka punuar për BBC-n. Tani në studio kam kryetarin e shoqatës së gazetarëve profesionistë të Kosovës, zotin Arben Hamites. Po të thamë zotri, po më falë, Arben, mirë se ke ardhur. Më obligon me thonë zoti Zek. Faleminderit. Që kish me shenë shumë e panatyrshme për shkak të natyrës marrëdhënieve që i kemi. Po edhe nuk e preferoj këtë fjalën zotri, me thonë drejtën. Ndoshta është pak smundje nga Suedia. Është debatu shumë në 37-38 i kodit penal. Pse jeni kundër këti kodit? Për shembull, unë jam perë. Ti je kundër, pse? Për kuptoj ironin me fillim të muhabetit, po si e kuptoj, se një moti, ju një, nëse flasim në gjuhën e respektit, ju një moti edhe së mundësh mu kam për. Edhe nëse e për, kena me të marrë me zorë me të këti kundër, se ka shumë hapsirë në të dy nene të famshme, cilat mundën mu keqë interpretu. Për shambull? Për shambull. Nëse një vepër penale, thotë, është bënë për mjetë medias, përgjithsi ka autori, nëse jo autori redaktori, nëse jo kërëredaktori bëtuesi, nëse jo bëtuesi shtypëshkruajtësi. Po nuk ka zënë që ka në vepër penale ma në medias. Nëse fletë për veprat, për kundra zërë, në 38, thotë që kjo vlen vetëm për veprat penale që nuk përmendën këtë katë. Atëherë, çka është vepër penale, mund të thonë? Do të thonë nuk ka qartësim. Nuk ka qartësim. I bjen që vepër penale, qysh lën aty më kesh interpretu, një prokuror ja ka i nati mi lajimit, se mi lajimi e ka përmend me një emision, një dostati prokurorit, që është i korruptum, edhe i prokurori nalet edhe e këshyri mi lajimin, thotë, Milaimi ka bo vepër penale mund medjes përse e ka ftu Arbenin në emision. Po. Ai me kod e ka të bazume. Mandej, unë edhe te duhet me shku dhe mu përbon në gjukat për mi ka zuqë që së është vepër penale përse më ka thirë mu në emision. Mirë, veç në që se ti diken dhe fy në emisionin tem, e akuzan, dhe une nuk kërkoj dëshmi fakte për i teje. De facto, nuk punisim te burgu këtu veç, a kam bon në si autori emisionit vepër penale? Nuk ka vepër penale. Është shpifja së fyrje që si pas standardeve të bëjës është e dënushme, dënohet shumë rënë bile me gjobë, edhe në Kosovë dënohet me gjobë ajo punë. Munët me armë në dënu, me pare, tjash zakonshme nëse na kena shpifë dhe kena fy. Po nuk munët me na qumë bërgë. Se standardet e bëjës, Bashkimi Evropian në vitin 2007, ma antë një vendimi dveçant,
ka thonë që gazetarët duhet më umajt për gjerës me procedurë civile, për ato që e bojnë, duhet më udenu nëse kanë gabu, por nuk duhet më uqu në burg, se kur e qënë në burg e kem shel një goj, e me mshel një goj është veprim kundëliris shprejës, si a lejon ati më mundësin më u shprej. Na vetëm po lypim me u kanë të barabart me qytetarë tjerë. Si pas kësojnë për dash kanë burg me qëndru të në kohën. E po, që kjo është ideja. Na nuk po lypim se është kriju konfuzion. Edhe shka janë munu këta politika me bo, janë munu me thonë që këta po lypin më s'mu dënu kërë. Prandaj të këmë thirë me mësqaru, se për një mashtë bo një konfuzion e malë. Nuk jemi të lypë më s'mu dënu. Kretë ligjet në Kosovë që vlenë për kretë qytetarët e Kosovës, për fshirë dhe për shpifje dhe fyrje, vlenë edhe për gazetarë. Na vetëm s'podojmë një diçka ekstra me posë. Veprën penale mand medias, çka është ajo? Nëse ke nxit urrëtie, ajo është veprë penale, edhe nëse e ke bën nëpërmjet medias, edhe nëse e ke bën nëpërmjet partisë politike, edhe nëse not burrava ti ke fol para 20 vetave dhe ke thonë që krejt filan një grup caktum duhet me i zhduk se anena knena, edhe nëse baba ka fol me shumë djem që i ka mundet mi pas 10 djeme, të bim publik në Kosovë lërsohet 1.4 persona, i bjen edhe baba kur të fol me djem me omen zitur rejtjo vebër penali. Pse po duka me egzistu veçant një nen që thot vepra penale mand medjes? Pse atër se kanë bo vepra penale mand partisë politike, vepra penale mand të bimit publik, vepra penale mand të organizatës, vepra penale mand pse se kanë qartësu për tjera. Pse po e lojnë vish vepër penale mand medjes? Pa dhënë sqarim që ka vepër penale mand medjes. Kjo është sa i përket nenit 37. Që është bënë në nenin 38? Kanë shkru që gazetari duhet me zbulu burimin, kur rrezikohet jeta njeriut, dhe kur cenohet integriteti trupor, fizik i dikujt. I bjen, dy ministre, dy zyrtare, me bo mu kap për flok me zveti, a është cenimi integriteti trupor. Edhe një gazetar, me bo me raportu që janë kap për flok me zvetit, ne e sërmën prokurori, tu hangër sëndveç, e thirë gazetarin telefonë dhe i thotë kalëzëm cila ka kap për para për flok. Si ju ka cenu dikujna integriteti fizik. Veç në qo se gazetari nuk është në vendin e nxarjes dhe thotë dikush për shambull që dy ministre janë shkull për flokësh, dhe nuk ka e vërtet të që është jashko në gjukat, zduhet me zbulu burimin. Gazetari e merë për obligim për me vërtetu në gjarin për cilën ka raportu. Po në që se se vërtetan... Si pas kodit etik të gazetaris, burimi mbrohet derin momentin kur ti mundesh me vërtetu në gjarin. Nuk është burim, më tha filani edhe unë për qesë në gazetet, tash përdu me mbrojt. Dhe që a kokë së burimesh, Arben, ti e me realist, a kokë së burimesh në gazetarit Kosovës? Po duhet me pas, po duhet me pas, apo flasim për gazetarit mirë fillë. Mirë, a ko gazetari spekulative si pas te e nga njerë? Edhe në Angli ko gazetari spekulative, po ata nuk i kanë këto nene. Edhe në Suedi ko gazetari spekulative. Ndo shta rëthjetës... News of the World u mshel për shkak të shkeljes regulave etiket gazetaris. Po ata nuk u qunë me bon një nene që ishte i qënë burg gazetar të parashiku që mundut me pas shkelje. Na nuk po flasim, na po pretendojmë, hajde që pezojmë që sot nuk pas ka media profesionale në Kosovë. Bezojmë që krejt gazetarët në Kosovë nuk janë profesionist. Po mendojmë që është e vërtet. A me në nëherë këtë vend me pas gazetarit mirë? Qysh kanë mu kriju gazetarët e mirë, kur ti i ki dy nene cilat ja pa mundësojmë punën në kodin penal? Do të kjo është veprim i cili e fundos gazetarin tash, e fundos gazetarin e tardmës. Nuk ka gjasa me u bo gazetarin këto kontura. Na nuk jemi për mësme, edhe njerë po thamë, nuk ka rast kur AGPK-ja, Asociacioni Gazetarve, të pakëtën sa unë jam në këto dy vjetë mandat, nuk ka rast kur AGPK-ja ka reagu kundër në vendimit gjukatës, për padin të gazetarve, kur janë bo dhe gjukatat kanë vendosë kundër gazetarve, nuk ka rast kur AGPK ka reagu kundër vendimeve të këshillit medjave të shkrume, edhe Komisionit Pavarur të medjave, e cilat janë vendime që janë kundër gazetarve. Se na nuk jena për anarki. Na nuk kërkojmë që gazetarët me bëjnë gjithçka. Na kërkojmë që vetëm mos më kanë të linçum dhe mi pas për ligjit dhe mi pas të drejtat e barabarta me gjithë qytetarët e këtij vendi, po dhe mi pas drejtat e barabarta me krejt kolekton që janë në përbot. Mirë, Arben, për këto dy nenet më sqarove, dhe sinqerisht po thamë hera por mbinde me mbrojt vjen tonë, sërëzisht po thamë. Se unë për vetë jëmë ka përë këto dy nene.
Jam koperë dhe jam kolle për nene haloma trepta, bibozën asoj që mas pori une as i lexoj nenet se kam autocenzur timen. Dhe ndjeki ato kritere për cilat ti po flet. Pikrisht. Pa e verifiku une një lajm në 5 burime, nuk lejoj me u transmitu në emisionin tim. Ose nuk lejoj që një kriminal me ardhë në emision timin për shemull edhe me fol si patriot. Një kriminal flet si kriminal, një njeri shpesher po dominon gazetaria nga spekulimet. Dumet bon një thirrje publike, ty si kryetari i asociacionit gazetarve, profesionist kërët, sincerisht po të them, po të baj në emrin e redaksis time, të emisionet parrotla, a mund të kemi një kompaktësi të tillë, të gjithë medjavë, të gjithë gazetarëve të Kosovës, për një problem që mu 12 vite po më shqetëson, qasja në dokumentat zyrtare të Kosovës. Sepse, më falë, visë ta që i pytjen dhe rinë fund, për shemull, unë jam të mërësisht i interesum me ditë, sa shpenzojnë ministrat, më shku mja verifiku këshiltarëve të kryeministrit thirrje telefonike, darkat, drekat, ultimet, në cilat hotele flajnë, kryetarëve të partive politike që janë në opozitë, thjesht me bo një verifikim të detajum të paras publike. Nëse kemo burë këtë loks, është e vërtet? Qyre, tash, po du mu ndërlidhë dhe pak me kodin se lidhët me këton, unë e që e ngrite. Kur kanë njës me bo kodin penal... A dhe me mështetë që ti po, ngom. Kur e kanë bo kodin penal, na kemi kërku këta me marë shambull kodin penal të Kroacisë. Pse të Kroacisë? Së është i vetëmi vend në rajon që është i ka plusu kriterit për bëhe. Këta kanë shku e kanë marë rastin e Macedonisë, Serbisë. Në Serbi është njëjtë si kur të na, do më përkëthimin e kam prej Serbisë, është njëjtë si kur të na. Katastrofë. Macedonia është pak ma keqë, se sa të na kodi penal. Në Shqipëni është pak ma mirë. Ne nuk kanë shku me marë të Shqipënisë bile që është pak ma mirë, po kanë shku e kanë marë të atë Serbisë, që është ma i keqë. Ma keqë. Edhe, na patëm kërku, si kur në Kroaci, qysh është, në Kroaci me kod penal, është vepër penale e një zyrtari të institucioneve, nëse e ndalon qasjen e gazetarëve dhe publikut në informacione zyrtare. Atje shkon në burg zyrtari i cili nuk i kallëzon gazetarit sa ka shpenzu ministri me për këty Shqip. Qështu shdosht me ka në burg? Këtu të na pëmunohen me të shti, me e zbulu ato që të ka kallëzu po. Sa ka hargju ministri, ose me të qunë burg ty si gazetar. Këta përshkojnë krejt kundërtën e asaj që ka shku kanë shku vendet e bashkimit evropian. Kjo është devalvim, kur këta edhe me media, përmenoj, bojnë që si trika, nëse folim në gjuhën popullore, bojnë që si trika, a mundi me paramendu shka janë të bo me shëqata tjera, me grupe tjera, me njerës që janë të dëshprum, me njerës që potencialisht nuk e kanë fuqin që e kanë mediat për me folje, për me dalë në parotla, me dalë atyje, me dalë atyje, me botë madhe punë. Për shembull, e lypi kam qësa e sa ko, e lypi tenderin e Urës, të rrëth rrotullimi ka shkysh për fush Kosovë. Ishtë qa? Li që u qa, po së t'i dhonë dokumentat, me shiku afatet, kur ka pos më ndër... I kanë kalu? Absolut, kjo janë vepër penale që e bandë, më thonë, një ministri e caktume, ose ura të aeroporti, ose trashtia e asfaltit, ose qaj ashtë asfaltit 8 metra, kjo e ka maru 6. Dhe në këto neve nuk kemi mundësi, prandaj për mu, edhe për redaksin time, kjo është ma shumë brengose se sa nenet. Sinqerisht po tham. Po, unë për të regoj, nëse asasoni me mundu që me kod penal me regullu këtë qështje. Se cili do zyrtar nuk e kish nalë qasjen një dokumentet këtë rast të urës, kur e kish ditë që në kod penal mundët më shku më bërgë. Se tash është e uleksi këtu, nëse prokurorë tonë se këshin marë rastin, gazetari këshku ishan ku në uleksi, kish marë uleksi. Këta leqës e morën parasysh ato që na kemi kërku. E më bëtë si kur në vendet ku ka përgjësi. Këta shkun dhe e banën të kundërtën. Lëpën që mu zbulu burimi i gazetarit. A din që drafti i parë, na faka, a din pak ju ka hek marja këtyne, pse ka kalu një amandament i joni e që e hek pikën e dytë nënit 38. A din që në pikën e dytë të nënit 38, ekspertat e famshëm që e kanë draftuat këtë, e që po prezentohen në për publik si AIKA e ekspertëve juridikë në Kosovë. I
kanë fut 20 vepra penale ku gazetari detyrohet me kallëzu burimin. A si ekspert, a si përkthys? Ata po dohet që janë kon përkthys. Po janë kon edhe ekspert, janë kon edhe ekspert për një çështje. Po. Kan shku dhe i kanë marrë do praktika që nuk zbatohen më në Bashkimin Evropian. Për me arsye tu këto që e kanë bë, neve na e kanë përmend në Belgjikë. Rastin e Belgjikës. Çka bënëm na? Morëm Konstitutën e Belgjikës. Për një me, aty ke nejnit 37, që kjo përgjithsia ujvara përgjithsis, ku nuk është gazetari, është redaktori, ku nuk është redaktori, o kre redaktori, është vëtusi. Edhe unë ju drejtova me një email shumë thjesht, shumë let, ombudspersonit Belgjikës. Edhe e pyta, përveç organizatave partnere, më nej federatës nërkomtare e këtyn, e pyta ombudspersonit, na ka mundësi më adhon një interpretim pse e keni është tonë kushtetutë, se e një vend i Bashkimit Evropian. Edhe e ma shkrujti tha, po më habit fakti ku kanë mujt me gjithë këtë relikt, ekspertat e juj. Kjo tha, është kushtetuta jo, është shumë e vjetër. Tha dhe kanë betë në kushtetut e shkrume. Tha, po pëse se kanë marrë nenin ma poshë që fletë për mënyrën që shmurën mu gjyku gazetartë. Në Belgjik, gazetartë gjykohen vetëm prej 12 qytetarve. Do të më mbledh 12 qytetarë të nahive të ndryshme, edhe me vendosa ka pas drejt gazetari ajo. Ta kur, për shkak se kushton shumë shtrejt juria, prej viteve 90-ta, prokurorët kanë heqë dorë për këti neni, nuk i njekin më gazetarët se e din që kushton shumë shtrejt juria. Edhe zakonisht i hupin rastët se qytetarët vazhdimisht, po mërej, potencialisht janë me gazetarit. Tha, kështu që kjo ka me të vishni sen i shkrum, po që është relikt, nuk ka kurfar vlere. Tha, qysh po dhej kanë juve një relikt tonin, mi avpru tashmë. Tash më fuqi, kur të na është fut më fuqi atër kër u bo kushtetuta shtetit, mënoj, vite e vite për para. E kam pytje në fundet, Ministri i Drejtësisë Ajredin Kuqi ka, për herë të parë një minister ka thonë në japë dërheqja, pse e keni quajtë si përgjigje e vonume, si gatishmëri e vonume prej ministrit? Se ministri, Ministria, grupi ekspertëve juridik, ka qenë i ministrisë, ata që e kanë draftu. Besojmë që ministri e ka lexu kodin para se me qunë kuvend, edhe kur është bërë drafti. Po kur keni biseduju me ministrin? Mundemi me thonë, tash po shkaj hap pas hapi, mundemi me thonë që nuk e ka vrejtë. Në regull, ka kalun lezimin e parë, na kemi shku atër. Ministri ka tregu gatishmëri që me i përfil kërkesat tona. Ne ju kemi drejtu edhe Komisionit për Legjislacion, që ishte autoriteti që kishme vendos tash, ku kryetar është Arben Gashi i LDK-s. Edhe ma ata u morëm vesh. Edhe na mendum që u kry puna kodit, pe bojna një kod perfekt për media, bile si pas propozimeve tona e bëjke matë mirë në rajon, e bëjke në harmoni me ato të kratësist, vendit Bashkimit Evropian, edhe ishë shumë ishë mirë dhe për vendin, ishë mirë dhe për institucionet, besëshim na. Shka ndodhë e ditë në kuvend? Ndodhë që për her të parë, nën kryetari për PD-s, sa vend kryeministë, ministri i drejtësisë, mos më përdor autoritetin e vet, për mi bindë deputet të partisë të vet, edhe të koalicionit, se çështu jemi marrë vesh me gazetarë, çështu duhemi më apo. Përkundrazi, doli tha unë tha nuk kam fuqi, tha vendosni çka doni. Për herë të parë në historinë e Kosovës, parlamentit të Kosovës, ndodhi që kryetari i komisionit për legjislacion, që vike prej LDK-s, me dalë dhe me fol kundër asaj për çka u mor vesh komisioni vet. U bo një koalicion i famshëm anti-media. Dhe qka u bati? U kriju te për zhun, pjesa sidomos ku na jashojmë shumë për të madhe ministrit, u bo te për zhun për shpifjen dhe fyrin, këtë deputetu që më falim për shpifje dhe fyrin, a shpifja dhe fyrin janë hek për këti kodi. Nuk ka shpifje dhe fyrin, më në kodi. Mirë, Arben, veç nga kretë kjo debat, edhe prej deputetve të PD-s edhe të LDK-s, a ke vrejt që ka post një hile, ka post një tendencë, se këta edhe e votun vetë ligjen për turpin matë madhë, i ngritën në gishtat, e votun, edhe në fond, arsytimi ma banal, që mund të jap një deputet që voton për ligjë dhe këtë e thot, jo po ministri ka fojet. Jo, ta shka po themi na, edhe kur është kryo, ditë na ju kemi drejtu kuvendit, po mënoj,
Ministri e marrë pjesën e vetë përgjësisë, sidomos të pjesa ku është folë për shpifin e fyrin, që nuk ka dalë, mi ka dzu deputet vetë, mi thonë, hej, shkajni të folë pa lidhje, shpifja dhe fyrja e në hek, jene të dashme votu për sa në këtë. Nëse vetëm vërtet, na nuk e kemi ditë që kur takohemi me Haredin Kuqin, duhet më shku mu taku me këtë deputet me rëndë për të kësë. Nuk e kemi ditë, se zakonisht nuk ka ndodhë kështë një historinë e Kosovës. Tash për herë të parë na ndodhi që na u taku me dy persona përgjës, Haredin Kuqin prej PDK-s, Arben Gashin prej LDK-s. Dhe këta dy persona nuk e shfryzuan autoritetin e vet, përkundrazi Arben Gashi u kthy kundër asaj për shkak u pajtu. Edhe ndodhi një mishmash aty e pam kuvendin të vendos për me fundos lirinë e shtypit. Tash ajo shka ishte më e keqja. Ishte nuk ju kishin shpjeguar deputetëve për shkak është puna. Mu më vike keq, të i pa deputet të kuvendit Kosovës, e antartë i kërësis, të folë për shpifin dhe fyrin që vishishin hek të kodit. Nuk kesh aty mo. Folëshin, është sikur me folë për borë në Prishtin, ditën kërë pranvera, në pikë dxegit. Nëndën tjetër si gazetarë të ashtë pëtpës, jo sekretari i AGKP-s. Atë ka ardhë mirë, në aspekt në thojza, mirë në thojza që them ne ra kë mërë të u pamë, ra që kë legje dhe i petë deputete Kosovës se qëfar interesa shëmbrojnë, se për shemull të edin që ju keni raportu si gazetar shumë herë për mos deklarimin e pasurisë që shumë deputete se kanë bo. Tash kanë thonë këta adi që ka në ka orë ndurë mi sharrit gazetarët për sharritë. Ti sharrisim, që kjo kënë logika. Ra kë mërë të u pamë është shumë sen i mirë, se na e pam në një kush janë, çfarë përpjekje ka politika në Kosovë, e pam që është tash aspekti pozitiv, e pam një unitet të jashtëzakonshëm të gazetarëve, të komunitetit gazetarëve, ka fragilizma, ka problemet ndryshme, po me gjitha të reagum ma mirë se sa kolekt e rajonit, për shamë, nuk ka ndodhë në rajon një protestet ju shfarë ndodhët e na. U pa me gjithat një frym pozitive dhe u pa që ky farveni ka shpresa. Edhe u pa që edhe pse na, nuk jemi në natyrë nuk është mirë më ka një vetë knashën gazetari kur. Ai që thotë unë jam gazetari me i mirë në Kosovë, ai nuk ka gazetar. Ai që menon që unë jam gazetari mirë, nuk ka gazetar. Ai që menon që po du mu po gazetari mirë, që ajo është gazetari mirë. Po me gjithat na pom që pat gazetarë të mirë, dhe pat njerës që e kuptun shpejt, si do mos mas debateve që i bom, sa përshe ra emisioni e tash të mora në bështetin të pa rezervë prej anës tane për punën e 37-shit e 38-shit. Me kusht edhe për qasjen dokumenta zyrtare. Për mua është problemi ma i madhë. Qasjen dokumenta zyrtare, është ketë baza ligjore është në vend. Po, ligjin e kemë fantazi. Këti kemi, ligjin e kemë vend. Qështë duhet me zbatu dikush? Që po të tregoj unë publikisht për diçka, se mboj përgjithsin nga ajo që e tham publikisht. Kam 7 muaj që e kam dërgu një shkres zëdhënësit të Ministrisë Punëve të Jashtme në cilë nuk mu ka përgjigj. Për qasjen dokumentat zyrtare. Për shembol, Ministria Punëve të Jashtme ka bo një kontratë shumë të damshme me paratë të taksa paguzve të Kosovës që në vend që me përdor postën normale për me dërgu libra në për ambasadat tona në për Evropë, e di cilën postë kanë përdor, dëhëllën. Shpejt. Ju kanë vyt libra shpejt ambasadat. Imagino kanë që libra me tonelata me dëhëllë. Dhe këtu bon një dalaver shumë i madhë në këtë kontratë. Dhe a i zadhonësi i Ministrisë Punëve të Jashtme aspallë si ka hëngër me u përgjithë. Është problem, zakonisht... Tash mu e ty kur na bojnë një gjotë t'ilë, por një gazetarit shkrejt që s'ka jamën me djumë, që a i bojnë ati? Por një qytetari, në cili donë me ditë diçka. Për qytetarë më i sakatunve, që dhe qytetari, po e shef që dhe qytetari është vetë disu, se 70% s'dole në zjedhe heqin farizaj. Nuk shkun heqin. Kja është për me kajta. Qëto janë ato efektet e sistemi që nuk funksionon. Pytja ime e fundit është kjo, ke shpresë se presidentja do e rikthej ligjen? Pa tjetër. Onoj, janë këtë arsvetimet legale të mundshme të botës që i kemi dërgu. Dy nenët e shkelin 6 nenët ku
Kushtetutës Republikës Kosovës. Dy nenët e shkelin aktin e BE-s vitit 2007. Dy nenët e shkelin Konventën Evropiane për drejtat e njerëzit. Dy nenët e shkelin aktin e Këshillit të BE-s, vendimin e Këshillit të Evropës, jo të BE-s, Këshillit të Evropës të vitit 2000. Ska më shumë bazë legale për me këthy diçka. Nëse pavarësisht nga boza, do më thonë, natë intuitën tonë të brendshme e këndin nga takimi që ajo ju përkra? Nga takimi ka qenë shumë, po mënoj, pozitiv. Ajo ka shprej gjithë nga dishperim për me mbështet, vetëm që ka pas naturisht dyshimet e veta nëse na kena bazë të mjaftushme legale. Baza ekziston, tash e kemi edhe mbështetjen e vonuar të ministrit publikisht që t'ishtë në dy nemet. Po besojmë që kam e vepru ma shumë në petkun e nënkryetarit për DK-s edhe me i bindë deputet, se tash deputet vendosim. Natyrisht që do të flasim edhe me shefat e tjerë grupeve parlamentare. Për ata s'jam shumë i sigurt. Në bazë të analizave të mia, thash Hilja ka qenë nga vetë disa deputet për DK-s, mjallon kopilin të dera ministrë. Ajo që tash na kemi bon, ajo që na tash e kemi bon, në harmoni me shumisën e përfaqësuesve të medjave, se krejt është gjithë e pamundshme me i marë, por shumisën e përfaqësuesve të medjave, është se kemi arë në përfundimin që liria shtypit nuk negociohet. Nëse herën e parë, në procesin e parë, kena hi, kena negociu, kena bo marveshje, dëllë që na kanë rajt, për me folë hapën pa letra, parrotla, mase jam parrotla, tash nuk kena me negociu. Nuk kam u negociu, kena mi qu kërkesa tona, kena mi ofru bazën ligjore, shkët dojmë profesionalisht kanë me pas prej neve, por nëse nuk e bojnë, që ashtu që shpo kërkojmë na, kodi kam e meti pa pranum, protesta medjav nuk kam u nali. Arben Ahmeti, suksese, falinderit shumë. Falinderit shumë. Shumë falinderit. Ndëruar të leshikus ishim me kryetarin e gazetarëve profesionist të Kosovës, zotin Arben Ahmeti, që diskutum rreth nenëve 37-38, për cilat pas një sqarimi se vërtet është debatu që sa javë, po është hera e parë që une personalisht e marrë një sqarim, se për çka flitet dhe në bazë të sqarimi, del që me të vërtet këto dy nene e atakojnë shumë rranë lirin e fjales, lirin e të shkruarit dhe të shprejes në Kosovë. Falënderit shumë, do rikthehemi prapë në studio me njërin prej pronarëve të medjave për të pasur se ai si e sheh pikërisht në 37-38. Zote Rushdi, ne kemi pas në studio disa mendime, disa kolegë që kanë folë pikërisht për 37 dhe 38. Ju si pronari Gazetës Kosova Sot, pse mendoni se ky nen është kundër gazetarëve ose lirisë të fjalës? Këto dy nene. Unë mendoj, kur flasim për këto dy nene, që mëtojnë të regulojnë çështjen e penaliteteve në media vizive të shkruara apo kudo përmes medjave, paraqet një çështje nga çështjet që ish dasht ti takojnë të kaluarës. Neve naturisht këto ditë në ka rënd të dëgjojmë edhe nga ministri, edhe nga deputetet, arsytimet ose justifikimet e tyre. Por asë gjë të qëndrushme në fjalet e tyre nuk i ka rënd asë kujt të dëgjoj. Në më thonë, gjithë shka aty është e pa qëndrushme dhe e pafaktueshme për mediat, nga se ato prekin thellë, ato nene prekin thellë në integritetin dhe në tendim penalitetin e veprimeve të gazetarëve dhe të medjave në përgjithësi, që paraqet një nonsens të kohës në të cilën ne po jetojmë, e sidomos të asaj kohë për të cilën ne po punojmë, që i bije se kjo çështje është plotësisht ndesh, plotësisht në kundërshtim me gjitha ligjet dhe konventat ndërkombëtare evropiane, por edhe në botë që të cilat vlejnë, për shkak se këto gjëra nuk në ato konventa nuk penalizohen më. Do të thotë edhe po të ishin në një ligj që do të trashigonim nga kush do qoftë, i përparshëm, ishte dashtë që atë ligj
ta përmirësojmë, nëse i hymë asaj pune. Por problemi që ndërën se këtu të ne kemi edhe jo vetëm zyrtarët kur janë pyetje ligjvënësit, kur janë pyetje ministrat ose qeveria, ose punonësit e qeveri, zyrtarët, qeveritarë. Nuk është vetëm këtu hilje, na kemi hilje në se cilën pjesë dhe hipokrizi, dhe thotë, në se cilën pjesë të pushtetëve. Që do të thotë se ata kërkojnë që kjo është një mesazh që ju mbyllë një gojen, sepse juve do ju pretë burku. Dhe ata që janë pak më frikacak dhe nuk gjurmojnë ligjet ndërkombëtare, ata edhe mund të frigohen. Ndërkaq, unë e them në emër të gazetës Kosova Sot, si botusi gazetës, se mendoj janë të kota edhe ligjet që e kanë sjellë në parlament. Natyrisht që është tepër imediate dhe e nevojshme që Kosova mos të korritet, mos të shkelë në fëtyrën e vetë demokratike të cila për fatë keqë po i mungon, dhe të përmirësoj dhe, ose të fshi nga kodi penal ligjet nenet 37 dhe 38, sepse ato nuk mund të gjejnë zbatueshmëri edhe në këtë Kosovë, çfarë është, sepse Kosova, Republika e Kosovës, shteti i Kosovës, qytetarët e Kosovës, prandaj edhe pushteti i Kosovës, të tri pushtetet, për cilët ne po flasim, e kanë për detyrë që të zbatojnë këto lami të rregulluara ose të mirë rregulluara nga konventat ndërkombëtare, sidomos ato të për drejtat e njerëzit dhe për mediat të cilat janë rregulluar për secilin shtet evropian. Mirë, nëse flasim konkretisht, për shembull, a do duhej me u disciplinu mediat shumë ma shumë në Kosovë në ne dhe në ndë, a duhet gazetarët vetë të kenë një autocenzurë, jo nga ligji, por nga vetja vetë, në mënyrë që t'i verifikojnë faktet, t'i verifikojnë burimet, dhe që mediat të kenë një solidaritet në mes vete, edhe për fenomenet tjera. Për shembul, ty si pronar t'ash damtu prona jote, si medium. Nuk kena vrejt në Kosovë edhe në Shqipëri, nuk ka solidaritet në media. Është e vërtet, këto 12 vjetë, solidaritet ndër media, bile edhe ndër mes gazetarëve, që paraqet një fatkeqësi, dhe asnjë nuk mund të mburemi me këto veprime të cilat do të ishin mirë, që të ishin të mirë organizuara me plot kuptimin e fjalës pozitiv, po them nga energji dhe qëllime dhe synime pozitive. Por tani, si duket, Ministria e Drejtësisë dhe deputetet e Parlamentit Kosovës, sipas gjitha gjoseve, po i bie se ka shkel në minë. Sepse ose e kanë bo hapin pa e bo logarin. Është absurd të propozosh një parlamenti, e ashtë ma tepër absurd mbi absurdet që një parlament të aprovoj ligje në të vitit 2012 për penalizimin e gazetarve, redaktorve, kërredaktorve, botuzve, shtypshkruzve edhe të gjithë të tjera. Do të thotë, Kosova, Republika Kosovës, parlamentarët e Kosovës, duhet t'i besoj 100% ligjeve që i ka aprovuar Parlamenti Evropian, konventat cilat jon, për cilat është nënshkruese edhe Kosova, dhe cilat e obligojnë që çfarë do ligji i sjell, me çfarë do procedurë, në çfarë do parlamenti, përveç në Kub, ose dhe më thonë ku parlamenti dhe qeveria janë diktaturë, që unë jam i prirur dhe besoj se të ne nuk është ashtu, dhe jam i bindur dhe e kam besimin e plotë se kur nuk dhe tjetë ashtu. Ne e kishim ashtu me Serbinë, po tani mo është absurd mbi absurdet që ndodhë,
dhe gjithë ata nostalgjik të ligjeve të Serbisë, të cilet nuk i harrojnë dot si duket, ose i harrojnë shumë vështirë, nuk ndohen lehtë. Duhet ta kenë të qartë se mediat janë pushteti bashkë me shoqërinë civile i katërt, i pa qenë, por de facto është, por do thotë nuk bin vendime, nuk bin aktgjykime, nuk marrin masa, por aktiviteti i tyre është i pashmangshëm në një jetë demokratike, në një shtet demokratik. Do thonë gjithnjë kur flasim për demokracinë e qytetarëve të një vendi, nuk ka perspektivë. Këto dyja shkojnë, do thonë mediat, veprimet e tyre, ndikimet e tyre bashkë me zhvillimin ekonomik janë fati, zgjidhja e fatit të shkurjes përpara të një vendi i cili sheh perspektivë dhe lutet dhe punon ditë e natë që kjo t'i ndodhë, dhe jo që sonte ose sot po punojmë ashtu si punojmë, t'i ndajmë intereset ashtu si i ndajmë dhe për popullin nuk na ndinë. Kjo nuk guxon të ndodhë në asnjë mënyrë, në asnjë shtet demokratik, bile edhe gjys demokratik, e mos të flasim për këtë të parën. Prandaj unë mendoj se mediat kosovare për herë të parë janë solidarizuar. Dhe unë mendoj se edhe gazetarët dhe mediat bashkë, domethënë janë solidarizuar, sepse për fat keq, këta tentuan që thiken të qojnë deri nashtë, jo vetëm në mishë. Sepse, këto 12 vjetë, në për thika e pushtetarëve ka kaluar në për mishë, dhe se cilin mënyrën e vetë e ka bajtë, që nuk na shërben neve asë njërit për nderë, që nuk kemi bashkëpunim dhe nuk kemi vetë organizuar në mënyrën më civilizuese, gjithnjë në bazë të ligjeve dhe energjive pozitive. Për ndryshe, këto që e thuti që gazetarët mos ta teprojnë nuk kuptimin e shkrimeve pa fakte, mos themi të rrajshme e kështu me radhë, më thonë, se cili gazetar, ato e ka obligim, është kodi etik cili e obligon gjdo gazetar që tjetë me ndërgjegje të kryjnë detyrën e vetë, dhe nuk do të jetë fitues asnjëherë, asnjë gazetar dhe asnjë medie, nëse e rëndon dikun pa fakte. Por problemi gazetarëve qëndron në mungesën e plot të bashkëpunimit, ose të në zbatim të ligjit, të transparencës së punës së zyrtarëve publik. Dhe në të gjendur dhe të stepur në këso situata, ata shfrytëzojnë nga më të ndryshme informacione, dhe për të kontribuar zhvillimit demokratik të shoqërisë, që njerëzit që shkelin, kanë prirje me shkel ligjin, bile edhe deri në baza ditore. Do të thonë, ka plot zyrtarë që për fat keq nuk e huqin asnjë ditë pa shkel ligjin. Mediat duke qenë roje, pararoje dhe roje, e demokracisë dhe në mbrojtje të ligjit, nga pikpamja e medjes, jo nga pikpamja e policisë dhe prokurorisë, pa tentuar që të zavendësohet asnjë organ shtetënor, sepse pa to është e pa mundën të mendohet as jeta, as veprimi dhe as perspektiva. Por problemi është se ata zyrtarë për fat keq, për arsye që mediat vazhdojnë të mos i dinë plotësisht, mos t'i kenë të qartë plotësisht, nuk veprojnë në zbatim të ligjit, po që se policia hetuse, krimeve të rënda, po që se prokuroria do të bënd të punën e vetë, dhe po që se gjykata do të bënin punën e vetë, jo në kuptimin kur themi të vetë, në pajtim të plot me ligjin, dhe në konsekuencë të plot të zbatimit të ligjit, gjdo neni, dhe çdo gjë që aty është para po, natyrisht që Kosova do të ketë një perspektivë tepër të diferencuar nga kjo. Do të kemi ardhjen e një perspektive përmes investimeve të huaja që tani nuk po ndodh
këto vite të tëra në Kosovë, dhe një mirëqenje shumë, shumë më të mirë që thjesht rinia kosovare të punësohet. Ti krijoj vetit një mirëqenje dhe një rahati edhe shpirtnore për të bërë jetën në Kosovë, prafërsisht sikur edhe në Perëndim ose në Amerikë. Faleminderit shumë, Rushdi Kadriu, për mendimet e juja, për opinionin tënd rreth nenit 37 edhe 38. Këtu po e mbyllim emisionin të nderuar shikues, duke thënë edhe njëherë se e vetmja shpresë të gjithë kolegëve tanë, gjitha medjav, ngelet presidentja Atifete Yahyaga, me cila shpresojmë se do të rikthej edhe njëherë në rishqyrtim këtë ligjë në Parlamentin e Kosovës dhe deputetet e Kosovës me siguri se do të rishikojnë dhe ndoshta do e dinë që ky ligj cënon në rand lirinë të shprehurit, lirinë e fjalës dhe mediat elektronike edhe ato të shkruara në Kosovë. Deri javën në ardhshme, kudo që jeni shqiptarë që na ndiqni përmes valve të radio televizionit të Kosovës, natën e mirë, sidomos ju të nderuar dhe të dashur mergimtarë që përmes këtyre debateve, këtyre emisioneve, ju sjellim nga një copë tokës tuaj, kudo që ju jetoni, punoni dhe veproni. Natën e mirë.